Pas pak ose madhe nga plani rritjes, vendeve të Ballkanit perëndimor do ju vijen edhe 6 miliardë euro të tjera në dispozicion. Këtë herë jo nga Komisioni, por nga Banka Europiane e Investimeve. Fokusi kryesor është le të themi të shmangë sa do pak së pari në nivelin e lartë ato diferencat që kemi me vendet e tjera të europiane, qoftë nga mirëqenia dhe pagat mesatare e individëve që jetojnë aty më radh, por gjithashtu dhe le të themi uniformiteti i vendeve të Ballkanit Perëndimor për një bashkëpunim më i fortë midis tyre, që bashkëpunimi i tyre ekonomik dhe tregtar të jetë sa më i lehtë dhe duke hequr barriera tregtare. Pra hapja e kufijve në fjalë të tjera rreth vendeve të Ballkanit. Si pas Bankës Europiane të Investimeve, pjesa me madhe këtyre parave do të përdorem për projekte infrastrukturore dhe energetike. Gjithashtu në fokus, do të jenë edhe bizneset e mesme dhe të vogla. Alokimi kryesor është në pjesën e infrastrukturës, pra në përmirësimi i infrastrukturës dhe kjo bëhet gjithmonë në saj për të mbështetur bizneset që të kryejnë domethënë operacion tregtar në mënyrë sa më eficiente. Kështu që kjo kosto, pra për të përgjigjur të pyetjes, alokimi i 6 miliardë në projekte kaqëtia që vërtet mund të kërkojnë volume financiare të mëdha për të mbështetur, mbetet domthonë për të konsideruar se sa vërtet me ndihmë dhe me vlerë do të jetë për të arritur ato targeta që na kanë vënë, që nuk është pak domthonë që pretendohet një rritje 10% domthonë për rritje ekonomike për vendet. Që nga viti 2010 BEI ka investuar mbi 10 miliardë euro në rajon për të ndihmuar ekonomitë vendase të zhvillohen në mënyrë të qëndrueshme. Pjesa më e madhe e këtyre parave janë përfituar nga Serbia, ndjekur nga Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi.